Sa shumë e kam ëndërruar gjithë ditën momentin kur do të vinte pica e ëndrrave të mia. Tyrone, ura, ura, pica ime më në fund erdhi. U desh vetëm pak kohë, por më dukej më shumë si një vit. U emocionova shumë kur dëgjova, ty në derën time. Të lutem ma jep, shpejt, mezi pres. Edhe një minutë, duke brohoritur ëmbël, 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 ëmbël. Mezi pres ta ha atë picë. Duke kënduar, a është salca e mirë dhe e kripur? A është kore, e mirë dhe pikante? A ka peperoni sipër, vetëm pak, apo shumë? Thashë, duke folur, mos shiko poshtë. Mos shiko poshtë. Thashë, mos shiko poshtë. Mos shiko poshtë. Mos shiko poshtë. Thashë, mos shiko poshtë. Mos shiko poshtë. Mos shiko poshtë. Ose do të biesh në tokë. Tyrone, duke brohoritur ëmbël, ëmbël, ëmbël. Mezi pres ta ha atë picë. Uniqua, jam e sigurt që do ta kishe dashur shumë. Do të kesh një kënaqësi të madhe. Mbushjet tona janë të shkëlqyera, peperoni ynë nuk mund të tejkalohet. Por e shihni, madhëria juaj, ka diçka që duhet të them. Pica juaj Chichen Itza. Kam frikë se ka shpërthyer.